Që të fillojmë më shpejt marrja kontributeve pensionale, ku vendi vendosi që me procedur të përshpejtuar të kaloj skemën pensionale, kjo u bë në seancën e parafundit të sesionit pranveror. Por projekt ligji për skemën pensionale po kritikohet nga opozita. Deputeti Shemseddin Dresha i pretendon se me të ka shkeljet e vendimit të gjykatës kushtetuese. Me këtë ligj, Kosova është vendi vetëm në botë, i cili nuk i nje avancimet profesionale dhe shkencore, që i kalshu vetë shteti jonë gjatë viteve 89-99. Këto nuk nihen për pensionim, ndërsa nihen për punësim. O Zotë, vetë disoj kosovarët, kundër kësaj mendësie totalitare, antiprendimore dhe anticytetare kosovare. Dresha i tregon edhe amandamente që i propozoi për ligjin për skemën pensionale e që nuk u aprovuan. Neve dje kemi propozuar që paragrafi 2.2 i nenit 8.3a për pensionin parcial kontribut dhënës të largohet. Arsyeja, shumica të dëbuarve nga puna nuk kanë dëshmi lidhur me largimin nga puna, pra janë largu pa vendime. Këta nuk mund të sjellin dëshmi që janë larguar dhënshëm. Kritik për skemën pensionale ka edhe kryetari Shoqatës së Pensionistëve të Kosovës, Nia Zigashi. Në realitet ata po penalizohen dy herë, një herë nga ish pushteti okupues i Serbisë atko, dhe tani nga pushteti qeveresës. Gashi tuti tregoi disa nga ndryshime që sipas tij janë të domosdoshme. Janë për shembull që nuk e kanë respektuar dhe të ndryshohet nëni 14 i ligjit mbi skemat pensionale dhe të respektohet. Ky i tanishmi që është, por edhe të ndryshohet. Këta as nuk e kanë respektuar ata tanishmi dhe as nuk e kanë ndryshuar. Por krejt tjetër pikpamje sa i përket këtij projekt ligji ka deputeti nga radhët e lëvizjes vetëvendosje Mirsad Shkreta. Ky ka qenë ndër ligjet më të rëndësishme për t'i dhënë fund pra edhe një herë kësaj padrejtësie e cila ka mund të rregullohet në këto 20 vite nga kjo klasë, nga ish klasa politike që ka qenë atëherë në pushtet. Ministri i Financave Hekuran Murati pas miratimit të skemës së re pensionale ka thënë se për mesaj do të përfitojnë rreth 70.000 persona. Në rritjen e inkasimit të hyrave